Abdullah. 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 Unde era tu? Nu ești tot te mugi. Ce ai te mugi asti. Asti shpjegoj. Vetëm se kanë ndërmuar ekspertizën që ndarën nga Tirana. Nga Tirana këtu kanë 6 orë. A ka ardhur aktualisht? Po, ka ardhur aktualisht tani. Ka hi një pjesëtar i familjes me to aty. Se ku me kam gullje. Edhe tani duhem zbardhën, me zbardhë qeshtjen dhe në fund. Pse të koni me zbardhë qeshtjen? A kene dyshim, a diçka? Po, është dyshim të firma, zëtë një, to skavatori. To flitet për skavatorin që e kam një të skavatorin. Qa moshe ka djali? Djali? 35 vjeç. 35 vjeç. Ashtë i martu me ka fëmijë? I martu me dy fëmijë dhe. Ju jeni baba? Jo, jam Aja. A, si ke e mëndu? Abdulla Gashi. Thonë që ka fillu punë dje, e? Dje. Par dje. Ka pas dje? Par dje ka fillu. Par dje. Që punë e ka bëmë? Për dje, i da ka numru kamionat e dhejnit atje, s'ka pas të tjë tjetër. S'ka pas të tjë tjetër, punëtore tjeshtë. Shu, a ju kanë informu se si ka ndonë në gjarja, keni basë kontakt? Se pak informim kam momentalisht. Kushu ka të regu, policia? Kushu ka të regu se ka ndonë në gjarja? Jo, populli. Vetëm fjallë populli. Vetëm fjallë populli. Policia nuk ka dhonë asë informacion pare. E përfundimisht që kërkoni? Përfundimisht. Drejtësi. Duhë zbardhën e qeshtjes dhe në pikë të funit. Nëse këto qeshin në pretendim tjetër, unë do të kërkoj ekspert privat. Në të kundër nëse nuk bon këto qarë masa tjetër, mërë ju se familje. A, masa ne do të ndihë në ata diskutim. Se kam edhe 80 vjeç të shpia që janë në pritja tje. Pa u mlidhë me diskutu me ato, unë nuk ja pas një. Nga cila zonë është? Nana. Niti? Nana. Kalim dhe.